kur njerëzit më shtatorit duke përfituar nga shpallet foltore Zotit Berisha, filluan ta mbështesin një pjesë të tërmosë të demokratëve. Largimin e Zotit Basha dhe reformimin e PD-s u bën shumë premtime, të cilat nuk u mbajnë asnjëra. Asnjë zero. Në këtë provon lëkurën time, ku shpalla kandidaturën që më la 13 ditë kohë për fushat. Do të mos kisha kohë të bëja takimin në Tiranë Zotit Berisha. Më prandaj u troqa, dash doaj se tash tu s'ka garë, më kesë me Basha. Pa lista antarësie, se kjo është gjendja e Partisë Demokratike. Prandaj themi që është modeli çështja. Kur ti përballesh me një model arrogant, autokratik të Edi Ramës, dhe ti si është po njësoj brenda asaj që ke ndorë, partinë tonë se s'ke që tjetë ndorë, këtu pasaj është e natyrshme që nuk ka më besim, këtë kemi thënë. Dhe që ndodhë, këtu ka umbur interesi, njës janë lodhur, po të marrë disa shumë në Vlorë. Në njës se unë i kam pasë bashkëtorë të mi dhe i kam dhe të afrme të mi demokratë. E, për e them sot për e të parë. Kur Kërkova ishin të gatshëm në PD-n zyrtare të zgjidhshin struktura, nuk ishin gatshëm. Po flas njerëz të afërt mit. Jemi të lodhur. Kanë 11 vjet këta njerëz. Protesta, arrestohen, çojnë polici, bëj çatere, bëj 2019-ën, vëri flakën, dorëzo mandatet, diq të bëj atë. Hum bastionet vitin e kaluar. Pra, çka ka zgënjim dhe lodhje. Po patjetër më që ka lodhje, sepse ti i ke futur në tjetër cikël, pafund. Në centrifug. Dhe kjo rrobë nuk ka dalë njerë asë e lara, asë e kur, ose ka dalë i zhubrosur dhe grisur. Pra, si mund të ketë rezultat të ndryshëm, ku nuk ka një shuar asje. Se bepe, për danë protesta gjemë për ditë në shdo mund, dhe vetë në Shqipërire, pa tjetër. Problemi është, a e zgjidhin protestat situatën, në fund e zgjidh kutia votimit, dhe akti i zgjedhjes së lirë. Ani flitet më vetëm për protest. Një sekund, për dëmë votë. Ani flitet për një aksion politik, i cili nis me protest, vazhdon me blokim, po edhe mbaron me pazar, siç bën në fundin me amnisti. Po mirë, në politikë e ka këtë. E ka këtë. Në çështë se do bëj unë një aksion politik, po ne shari do çdoj. Po kam, po këtë kam bërë. Nëse paraqyko për sa, unë paraqyko. Kjo çu ndodh? Edhe një, e para. Është tjetër gjë. Është tjetër gjë që unë ndaj të njëjtin skepticizëm me ju kur bëhet fjalë që a do e bëj dot çeveri teknike. Tu jam skeptik. Tash po të them një herë. Ti gjë po ta them. Në 2017, në fundit betejë për një marrëdhënie. 2017, se çfarë bëj? Se nuk e merr dot pushtetin nga sheshi. As qeverinë teknike nuk e merr dot. Qeveria teknike merret vetëm një mënyrë. Do ta marrësh ti. Nxjesi te nanoik, se ne unë sa më mbaj mirë, 100 veta shesh nga bashkia deri te KQZ-ja, që nuk kishte kujtë kokën e mos, aty tregon që kishin pushtetin. Por çan ndodhte në PD në atë kohë? Ishin këtu themelosit, ishte bashku partia, po bëhej kopi, ishte hap PD nga njerëzve, ishte bërë fushat angjelës, po nuk dilet ti me një, ora kuptot tash ti po i del njerëzën Tiranë, dhe po i thua hajdeni bashkohuni qytetit me një kandidat që ka unë me 65 vota para i viti. Ça them aty sami? Si krijon besim ti këtu? Ti çon të njëjtin drejtues qarqe që kanë thyer turi 2021 në zgjedhje. Kandidati ka vjedhur 65000 vota, po nuk. Ja vjen pra gjithë, pra gjithë. Po edhe luli ta vjen. Kan burg tani. Po jam ja. Stafi elektoral i Rovinis është në burg. Atëre pse hoqën Lul Bashën? Pse është në burg? Sepse mori lekë se ke bërë dhe bak 20 herë dhe ti prap nuk do ta kuptosh. Jo, jo, nuk. Të njëjtë gjë thoshë e Lul Bashë, më kanë dhënë më jo kuptimin. Po pse u gjetë Lul në shimin? Ti lexon, e ke lexon në mënyrë personale, jo në mënyrë si unë jam korrekt. Ti do të thosh vërtetë. Do të thosh se lexim fare të Lul Bashë. Mos e jesh të zgjidhur atë se korrekt, jesh të zgjidhur. Se jesh të zgjidhur në mënyrë elektoral ka shkuar në burg. Po mua këta më vonë vota bapë tim. Po sa jesh ka gjurmë vota. Një sekondë, një sekondë. Kan vjedhur. Po këta që vjedhin vota për kanë vjedhur vota, kanë vjedhur shtetarë për vjedhur vota. Dhe kanë shkuar në burg. Një pjesë në burg, një pjesë do shkojnë në burg prap. Një sekond, kam vjedhur këta. Po si mund t'ia quash fitor hajdutave ti kur të vjedh? Jo, hajduti kur të vjedh është hajdut, nuk është fitus. Bash, bash. Mos u shqetëso kaq shumë për hajdutin, di se mbas e kanë nga fotoja sa hajduti. Me shumë për ju kur e bashkia ku i Tiranës mund të jetë edhe fitues rajë në një lloj fair play. Kur ti del me të jetë njerëz, po ti ke njerëz sot pak për të punësh, mos bëj klasë burg. Ty gazbardi ka çufra mu longën për shej pasurie. Kjo ta kjo e besimit ditë, ku me du të të shqeja pasurisë nga vjedhja të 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 Po flasim për bashkinë e krye qytetit, ndoshta për ju Ore nuk të përmëroj të shqeshi natët personale Jo të përfesht e atu politikin natët të personale Ore, po mi e po në të kjeshë, mu më spëlqejmë Po në mërë, kjeshë për mu më spëlqejmë Po në shkodër, po të ropoj, ku që vojnë të Ku që vojnë të ropoj? Ne po flasim për këtë rastën Ne po flasim për të rastën Jo, pëse ke unë e gjithë 65.000 Jo, me shumë 65.000 votat e krye qytetit Po, njëti,
pse çka kujtohet se njëta skem ka qenë ndaj më. Edhe në Tropoj, edhe në Shkodër. Po si zoti atë? Po Shkodër. Jo. Shkodër. Po le. Zoti Kullurin. Po zoti, më thuaj mua kush opozit mund të fitojë ndaj një qeverie që ka vendosur të fitojë në çdo kusht. Një, nëse një qeveri ka vendosur të fitojë në çdo kusht, fiton. Po. Përballë çdo lloj opozite. Kush e ka thënë këtë? Unë kam. Është vërtet. Po është realiteti valla. Po çikeni këto. Pse nuk donë në 2000? Ata paskan në 2592, domethënë. 2000. Po pranojnë që 2018, 2021, 2023. Është një gjë. Po thua që PD-ja s'ka fituar në zgjedhje, po ja paskan në PS-ja. Si e thua ti? Jo se nuk ishte. Unë di që kemi bërë lutje, se kemi bërë kalamakë më shes. Edhe ky përgjithësim që bëre është në nivelin tënd. Këtë sapo më thënë. Është në nivelin tënd për të bërë përgjithësimin të tij që janë